Mira familje në zonën e ish kombinatit në Tiranë kanë sot një rrugë të re, që nis nga kryqëzimi i ish kombinatit Josif Pashko deri tek ish uzina Dinamo. Kryebashkiaku Erjon Veliaj njoftoi se kjo zonë do të njohë një investim të rëndësishëm nga qeveria për stacionin e ri të trenit të kryeqytetit. Është ky bypass, pra një lloj tangenciale që lidh disa zona informale të asaj që më përpara quhej zona Josif Pashkos ose shinat e trenit. Si shkonin shinat e trenit janë këtu dhe presin investimin e radhës qeverisë, e cila do ta sjellë trenin tek bulevardi i ri, po ndërkohë që presim trenin, s'do të humbasim trenin e investimeve në Tiranë. Aktualisht, Bashkia e Tiranës ka rreth 100 kantiere të hapura, nga infrastruktura rrugore deri tek institucionet arsimore dhe sociale. Angazhimi ynë është që derisa njerëzit kthehen nga pushimet, shumica këtyre kantiereve të përfundojnë, sidomos ato që kanë të bëjnë me akset kryesore të rrugëve Unaza dhe disa rrugë tjera, apo institucionet arsimore, shkollat, kopshtet dhe çerdhet. Kështu që do të na shikoni terren gjatë gjithë muajit gusht. Kryebashkiaku tha se 1600 punonjës që kryejn punimet janë çdo ditë në terren.